Sot është ditë shumë e rëndë, edhe është me rëndësi gjithë me diskutu, po me diskutu. Është ditë e rëndë edhe vështirë për deputet e kuvendit edhe për shtetin tonë. Po, në këtë ditë është një prej atyre momenteve të ralla kur kuvendi i Republikës ka rol të jashtëzakonshëm. Sepse kjo ditë ka të bëjë në një anë me vendosjen e të kaluarës tonë edhe në anën tjetër me të ardhmen tonë. Duhet pyetemi apo të shohim direkt ku drejt, ku është Kosova sot. Shteti jonë është i thym, i coptum dhe i dërmum. Sot sovranitetin i Kosovës, ai cili duhet jetë i plot, ndahet me Unmikun, me Kforin, me Uleksin edhe me Serbin. Unmiku përfaqëson Kosovën aty ku shteti nuk është i përfaqësuar dhe nuk e pranon ekzistencën e këtij shteti. Kfori i ruan kufit ton, por nuk e njef shtetin ton. Euleksi bën gjithçka përpos drejtësisë dhe sundimit ligjit, e Serbia është kthyer si vendimtarse në Kosovë. Asnjë nga këta katër aktorë nuk e njohin Republikën e Kosovës dhe të katër aktorët janë pjesë të shtetit të Kosovës. E ku është ai një cop tjetër e sovranitetit ton? Ajo është një pjesë e sovranitetit të shumë gjymtuar edhe zhytur në korrupsion, nepotizëm dhe çka është më së keqi, në mungesë absolute të vedijes shtendërtuese dhe zhvillimore. Ne kemi paradoks ku antarë qeverisë të Kosovës shkojnë në Bruksel nga antarë listës sërbe normal, pjesë e delegacionit të Serbisë si para dy muajsh dhe flasim për rregullimin e mbrendshëm të Kosovës. Sot, njëjtën kohë, duhet pyetemi pse Shtetet e Bashkuara na kërcnojnë me Rusi. A na kërcnojnë për shkak dështimeve tona apo për shkak të dështimit sistemit gjyqësor të ndërtuar nga Bashkësia Ndërkombëtare? Nëse kemi dështu ne, atëherë duhet të drejtohet gishtit e burimi i dështimit. E ai burim, a janë institucionet e Kosovës, a është politika e Kosovës, apo janë institucionet e drejtësisë të instaluara nga Bashkësia Ndërkombëtare? Populli jonë sot në shumicë mendon se kjo gjykatë do të ndihmoj Republikën e Kosovës, sepse populli jonë sot është i pashpresë. Dhe populli jonë mendon se një mekanizëm i tillë ndërkombëtar do të vjen dhe do të ashliroj dhe do të dhe të regulloj gjitha problemet në vendin tonë. Kosova nuk e meriton këtë gjykat në këtë formë nëse burimi i dështimit bie mbi Uleks dhe Unmik. Mos harojmë që të dy këto institucione mandatin e vetë ekzekutivi kanë pasur krimet dhe i kanë, e Uleksi krimet e luftës. Pas 16 vjetëve drejtësie ndërkombëtare, ajo, pra kjo drejtësi, nuk ka kredibilitet në Kosovë edhe nuk duhet ketë kredibilitet me asnjë pjesëtar të kuvendit Republikës Kosovës. Kosova vun për drejtësi që 16 vjetë, e ne 16 vjetë jetojmë si eksperimenti drejtësisë. Pse po mendojmë që një gjykatë speciale, e cila kushton më shumë se 300 milion euro, do të bëj atë që nuk e ka bëj e Uleksi me më shumë se 1 miliard euro? As ka kushtu, as gjithë ka bë, as nuk e ka luftu korupcionin, as krimet e luftës. Do me thonë, drejtësia ndërkombëtare nuk ka kredibilitet në Republikën e Kosovës. Ne që nga shpallja e pavarësisë kemi pas dy akte të suspendimit pjesëve të shtetësisë. Akti i parë ka qenë fusnota, akti i dytë është marrëveshja e Brukselit. Sot mund të ndodhë suspendimi i pjesës tretë me gjykatën speciale. Kjo gjykatë mund të shkruajë ndër të tjera marrëveshjen ndërkombëtare me palët e treta pa miratimin e kuvendit Kosovës, nuk do të mbikëqyrën nga asnjë institucion i kuvendit Kosovës dhe do të udhëhiqet nga një organizëm i dështuar nga ata që e kanë themelu e Uleksin. A me të vërtet mendoni që kështu kemi me hecë për para? Pavësia e qeverisë e një klase politike nuk mund të mbulohet me arsuetime po na thonë tjerët. Zgjedhën barësit e institucioneve në Kosovë me arsuetimet po na thonë tjerët. Bëhet fusnota antishtetënore sepse na thanë të tjerët. U pranua rruga e bosnjëzimit Kosovës sepse thanë të tjerët. Po me na thanë tjerët revokojnë i pavarësis, a do të abën kjo kuvend një gjithë të tilë?
Po të udhiqej politika e Kosovës gjatë viteve 90 nga na than të tjerët, na kurse kishim pas pavarësi. Gjatë viteve 90, në nçizmën e regjimit Miloševićit, edhe në vlugun e luftës, shtetet perëndimore thëshin gjatë gjithë kohës se Kosova nuk do të jetë shtet i pavarur, po do të jetë krainë autonome në Republikën Federale të Jugosllavisë. Po vendosmëria e jon, zonja zotri, na e solli pavarësinë dhe përkrahjen e të tjerëve. Këto amandamente cilat jënë paranesh e shkelin obligimin e Kosovës, cilin e kemi marë karshilet me lektër këmbimin a Jahjaga Eshtën. Nuk është para pa asë njëherë gjykat e til e cila është jashtë sistemi juridik të Kosovës dhe që gjindet jashtë teritorit Republikës Kosovës. E tash, sot dëgjum shumë përshkak se është ditë e ranë edhe ka shumë plak të pambyllura në vendin tonë, 16 vjetë mas luftës, për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Po sot du të shikojmë edhe qka është bënë këto 16 vjetë. Ne qka ka ndodhë në Republikë Kosovës është tentimi konstant 16 vjeqar për përvecimin partijak të luft të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. E partizimi i UÇK-s ka qenë gabim jashtëzakonisht i madhë, sepse nuk e kemi rujtë si diçka e cila është jo politike, jo partijake dhe si vlerë të përbashkët të vendit tonë. Dhe me këtë tentim partijakizimi, duke të thua se lufta për liri ka qenë partijake e jo populore. E njajtën ko, jashtë qëfar do pseudo patriotizmi folklorik, duhet që të themi qartë se ka vetëm luftë të drejtë dhe luftë të pa drejtë. Lufta Kosovës ka qenë e drejtë, po nuk duhet hymë në atë të themi se ka luftë pastër e të papastër, sepse luftat si të tila janë të papastër. Pavarësia e Kosovës edhe njëherë është rezultat i vullnetit popullit tonë për shtetë vetin. Vullnet për shtetë demokratik, funksional me ligjë dhe me barazi. Është rezultat i përpjekës shumë gjeneratave 96 vjeçare. Nuk ka fillu as me 90-at, as me 80-at, as me 60-at, as me 70-at. E gjykata speciale, ligji për të cilën e sankcionon edhe për ndjekjet për krimet më të tmerrshme të luftës, e përdhos lirinë e Kosovës. E Kosovën e bën shtetë krijes themeluar mbi krim, spastrim etnik, përdhunime, mbi krim të organizum, na bën shtetë banditsh. E shvlerëfëcon pavarësin dhe luftën e drejt, luftën e brezave të tonë për liri. Ju kom thonë këtu edhe më herët, vetëm një popull në Evropë mas luftës dytë botnore është gjyku nga një gjykat një etnike, populli Gjerman mas 1945. Ska popull tjetër i cili ka kriju gjykat gjysë ndërkombëtare një etnike me gjyku vetë vetën. Kjo nuk ka ndodhë dhe kjo është precedent jashtëzakonisht i madhë. Mos haroni që tribunali i Hagës ka qenë për teritorin e ish Jugoslavisë, do me thonë edhe për ne. E pavarësia jonë është pjesë e kontekstit shkatrimit Jugoslavisë. As ato s'bën të harojmë. Ligjshmërinë e pavarësisë tonë ka vullosur edhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë para 5 vjetëve. Po me këtë gjykatë, për cilën ne sot po diskutojmë, ne do të marrim epitet tjetër jashta shteteve tjera të Jugoslavisë. Me e thash, bëhemi populli vetëm pas luftës dytë botërore, që do të delë se kemi fitu luftën me krim. As Kroat, as Bosniak, as kush tjetër nuk e ka atë hije mbi veti. Me një sistem drejtësis. Edhe mi u tregu drejtën, bëmi ma keqë se Republika Sërbën Bosnje, e cila është ndërtu mbi varezat masive në Srebrenicë, Prijedor, Foqë. E ne mund të rezikojmë që të harohet batajnica dhe shumë batajnica të tjera. E masë që jemi të Srebrenicat, ju them diçka. Ju përshifni që iniciativa e bashkësis ndërkomtare apo pjesës përëndimit për klasifikimin e genocidit Srebrenicës me rezolut në këshillën e sigurimit kombeve të bashkuara nuk do të ketë sukses. Dhe përshifni që Serbia po reziston qëfar do aludimi që të pranoj që Srebrenica është genocid. Edhe Tribunali Hagës, edhe Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë e kanë vërtetuar që është. Dhe ne sot këtu po
tentoj me frigu një një tjetrin me një sistem dërkomtar. Është për gjuna që për këta 16 vjetë, ne nuk kemi pas në të vërtet asë një veprim institucional për të dënuar persekutimin e pas qëshorit 1999. Në vend se të kërkonim me ngulm hetimin dhe dënimin e gjitha atyre që kanë vrarë sërb, shqiptar, rom e boshnjak pas 12 qëshorit 1999, këtu në Kosovën gjithë arsyetime për veprime tila. Në vend se të kryonim gjykatën e shtetit Kosovës për krime lufte, ne u bëm me udhëheqësi, e cila bën kompromise dhe në cugon shtetin për shkak të frikës fateve individuale. Fati individual i kujdo është thellësisht irrelevant kundrual fatit shtetit dhe të popullit ton. Në minimum 20 vjetëshin e ardhshëm, nëse aprovohen ndryshimet kushtetuese, ne kolektivisht do të ndihemi të turpruar me gjykatën në formën se si është para nesh. Po na thonë dhe po na thonë e nuk po ndalen të na thonë, ne i kemi vetëm dy opsione, ose ju votojnë i gjykatën, ose shkon në kombet e bashkuara. E adini qysh kur nuk janë vetëm dy opsione, kur në politikë nuk ka dy opsione. Ekziston edhe opsioni i tretë, po opsioni i tretë në varet për vullnetit juj të nderuar deputet. Ajo është krijimi i gjykatës Kosovës për krime lufte. Kjo gjykatë duhet jetë e njëjtë me tillën çfarë ka Kroacia, Bosnia e edhe Serbia. E ekziston kjo rrugë e cila e sforcon shtetin ton dhe pjekurin politike dhe shoqërore për ballafaqim me krimet e kryera në emnin ton. Do me thonë, ne sot duhet të dalim me një po për një gjykatë Kosovës, ama të Republikës Kosovës, me Selin Kosovë, krime luftës, e nëse duhet që po marim edhe gjykatë se prokurorë në dërkomtarë, e nëse duhet që po imajmë edhe dëshmitarë të jashtë Kosovës, po gjykime duhet në banë në Kosovë, sepse krimet ka ndodhë në Kosovë. Juve deputetve të LDK-së, unë jam për zbardhjen e fatit çdo antari të partisë të juaj i cili është vrarë prej vitit 1999. Po jo, zonja e zotrisë, kjo gjykatë nuk ka me zbardh fatin e vrasjes të askujt. Edhe mbani mend diçka. Drejtësia selektive, zonja zotri, nuk është drejtësi. Nuk ka drejtësi një etnike. Dhe nuk ka drejtësi ku ka gjykim të një populli. Ka vetëm drejtësi universale. Tek e fundi çdo njëri prej neve do të jetojë me vendimin tonë sotëm. Dhe ky votim nuk ka me qenë një që ka me uharu si ata të tillë në të kalumën. Nuk ka me uharu. E unë ju kisha aftu që çdo njeri të votoni si pas bindjeve të juja. Jo presioneve, po si pas bindjeve. Faleminderit.